E për të komentuar zhvillimet më të fundit politike nga Republika e Maqedonisë së Veriut, do të kem në lidhje të drejtë për drejt nga Shkupi analistin Besim Nebiu. Zotin Nebiu, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Janë mjaft dinamike zhvillimet më të fundit në Republikën e Maqedonisë së Veriut, pothuajse gjatë gjithë kësaj jave që pas vendimit të Zoran Zaev për të dhënë dorëheqjen, e cila u cilësua fillimisht paktën në media kështu interpretua si e parevokueshme, por rezultoi që nuk ishte tillë, ka qenë një interpretim mediatik. Por me sa duket tashmë kërkohet mocioni mosbesimit për zotin Zoran Zaev. Si do t'i komentoni këto zhvillime? Spar isha kthyte dorëheqja e zotit Zaev. Dorëheqja e zotit Zaev erdhi në momentin kur Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë në mënyrë shumë bindëse i humbi zgjedhjet, ai doli para auditorit duke i pasur eksponentët kryesor politik dhe partiak të tij pas vete dhe dha dorëheqje edhe nga posti kryeministrit të Maqedonisë Veriore edhe nga posti liderit të Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë. Dorëheqja në mënyrën dhe në momentin kur u dha tingëllonte dhe kishte domethënien e një dorëheqje të parevokueshme. Do të ishte vështirë, pa marrë parasysh zhvillimeve të mëtutjeshme, Zoran Zaevi në këtë moment të reteron nga ai moment. Ajo erdhi jo si rezultat i një, edhe pse shumë analistë do ta kishin thënë një gjë të tillë, unë besoj se erdhi si një rezultat i faktit se çdo qeveri e udhëhequr nga ti është bërë paqëndrueshme në këtë moment. Por tashmë partia tjetër në opozitë, të cilat me sa duke kanë krijuar një aliancë, janë disa parti opozitare, mes tyre edhe parti shqiptare, të cilat kërkojnë mocionin e mosbesimit për zotin Zaev dhe zhvendosur një seancë ditën e enjte. Në orët e pasdites së sotme është dhënë, Maqedonia ka parlament nga 120 anëtarë, për të verifikuar, për të rënë qeveria, në fakt, me mocion mosbesimi, janë të nevojshëm 61 antarë të parlamentit Maqedonisë së Veriut. Një listë me 61 nënshkrime të deputetëve të parlamentit është dorëzuar sot diku nga ora 3 pas ditës në parlamentin e Maqedonisë së Veriut. Do me thone, ka më mjaftushëm të nënshkrimeve. Zoti Nebiu, në fakt ju e cekët pak më herët edhe dorëheqjen si akt të zotit Zaev, por me sa duket ka disa paqartësi lidhur me qëndrimin e fundit të zotit Zaev, pasi u tha se jep të dorëheqjen, mirë por nuk është dorëzuar në kuvend, dhe në një reagim tjetër të fundit, që ka qenë gjatë ditës së sotme, sërish zoti Zaev nuk ka folur për dorëheqjen. Si duhet të kuptuar reagimi zotit Zaev? Nën teksti i dorëheqjes për shikuesit tuaj ishte se ai tërhiqet ndërsa koalicioni të cilin e udhëhiqte ai, do të thonë LSDM-ja me BDI-n, do të mundohet që të krijojë të jep mandatarin e ri për krim të qeverisë dhe pastaj në periudhën zgjedhjeve të ardhshme të rregullta në Maqedoni në vitin 2024, do të thonë kemi edhe 2 vjet e gjysmë, po njëti koalicion do të mundohet me një refresh, do me thonë me një grup të ri, të vazhdoj qeverisjen e Maqedonisë së Veriut deri në vitin 2024. Natyrisht, duhet të kemi parasysh edhe faktin se koalicioni i Zaevit ishte edhe para asaj i Brisht, do me thonë kishte një mazhrancë prej vetëm 2 deputetve, opozita e kishte 58-62, që do me thonë se edhe në kushte normale, kjo do të vjente në pikpytje vazhdimin e mandatit e lere më kur krye ministri pas një disvate të këtil bindëse i ebë dorëheqje. Por, e kësha mësë shumë të tek pjesa e mos reagimit të zotit Zaev, që përsa i përket edhe komentet të ti më të fundit. Pra, u folë për dorëheqje, por tashmë nuk po e përmënd më. Është dita e 9, keni të drejtë, do me thonë, zoti Zaev ishte një heshtje mediatike 9 ditëshe e zoti Zaev, në të cilin as pak nuk e përmendi, sot ishte dita e parë kur u rishfaqë në opinion dhe nuk e përmend më. Kjo do të thotë dy gjëra, një se e shqyrton mundësin që të krijoj
faktikisht rrethana në të cilat do të tërhiqej nga dorëheqja, që do të që na fat gjatë mendoj se do të ishte keq, gjë e keqe për partinë e tij dhe për pozitat e partisë së tij. Dhe e dyta se ka një plan ose një veprim në të cilën ka pasarsin e vetë dhe beson se do të mundet me 61, 62 apo 63 vota të krijojë qeveri të re. Ndërkaj, si e shihni dhe, dhe rolin apo qëndrimet e fundit të partive shqiptare, tashmë vetëm BDI-a ka mbetur le të themi bashk me zotin Zaev, me LSDM dhe partitë e tjera shqiptare janë rreshtuar me VMRO DPMN. BDI ka 15 deputet, ndërsa të gjitha partitë shqiptare së bashku i kanë 16 deputet. Vetëm bisedojmë për matematikat e deputetëve, edhe pse ekziston një matematik ose një bindje se BDI është partia dominante, ajo është dominante në pushtet. Mirë po, në kuptim të votave, fiton dikur e 20% të votave shqiptare, 35-20% në zgjedhjet parlamentare, dhe numri deputetëve është më i madhi, po nuk është dominanti. Ajo është partia e cila e kontrollon të themi leverat e pushtetit, momentalisht ka 6 ministra, rreth 100-110 drejtor, rreth 2000 funksioner të ndryshëm që janë qeveri, do me thonë ka një avantaj të madh strukturor në aspektin politik, është etabluar për 20 vjet, është ma e pasura nga partit në Macedoni, ka kaluar ciklet të ndryshme elektorale, dhe është në këtë moment e rreshtuar e vetme në anën e majtë të aspektit politik, do me thonë është në anën e qeverisë së kryeministrit Zaev, nësa të gjitha partit tjera, që do të thotë koalicioni Aleancës dhe Alternativës, një koalicioni djathtë i dy partive, dhe Besa e cila deri para disa ditëve ishte, pra, ishte përkrahëse dhe antë. Dhe ka ndryshuar gjatë ditëve të fundit qëndrim. Partia Besa është krijuar në vitin 2016 si një parti opozitare, si një parti e kritikës së mënyrës se si BDI vepron dhe sundon në Macedoni, dhe pastaj është ndarë në dy parti ndërmjet Besës dhe Alternativës. Mirë po, në vitin 2020 për herë të parë krijoi koalicion para zgjedhor me Lidhjen Socialdemokrate. Dalja e saj nga qeveria para disa ditëve ose rreshtimi në anën tjetër të interpelancës mocionin ishte faktikisht ai faktor që e rrëzon balansin, e bën balansin në anën e opozitës, e bën 61-59. E qartë, zotin e Biu, një falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit edhe juve, gjithë mirat. Gjithë mirat.